O, shkrimtar. Apo ma shkruan edhe mu një letër se nuk po kam kohë. Nuk po ki kohë, nuk po di. Apo të kisha pas kohë, kisha mësu me shkruan. Përsa kohë shkon një letër të e shpia jote? Oficerin tha se një zatë që kanë dërgu para një jave, e ka këthy postirë. Tre me shku, tre me ardhë, gjasht ditë. Por tre ditë po dhe me thamë. Nusja të ka shkrua jo? Jo. Tash po mendoj veç për nanë. Se për nusin nuk ma merë mendja që më pretë. Pretë mërë të pretë. Nga shta vetë e dyta. Ashtu me ndonë? Ai ce ai eu? E, me coleta, coleta, letra, stai! E, să... Ai să... Schifa ea la tri! Că pun nu că din cu scurtul. Sepe me qera, mëna shë ka morë thule, i. O, po, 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 po. Krip speci. Vesa. Jala kjo e kam bon. Shtë? 400 milioni ka bon dole. Shtë, shabit, shumë. Dashur nanë, kam shumë kohë që s'kam marrë letër nga ju. Kam marrë shumë mallë. Pres që të më shkruan. Thank you.
Haide, vezi, haide. E mirë se m'vjen. Umer, a munësh pak mil me ndon? Mil? Vezi, mil ka sa dush. Po, qatë borgjin, kur po do me pagu? Kam me ta pagu, Umer, sa të ndin pare për shteti. Ah, po që sa ko vezi, jam do t'pridu në ato pare për shteti, ha? Nga shë po tam? Nëse do me ta fshin borgjin, ti e di shka du unë e prej teje, hm? Mos fol me të madhe, Umer. Vesa, prit. Vesa, ndalu. Vesa, ndalu po tam, Vesa. Ndalu, Vesa po tam, ndalu. Ndalu po tam, Vesa. Dikë largoj dorë, mori pis. Nuk vjen mare, kur farë burni e nuk paske. One... Nuk pas na burni, ha? Nuk pas na burni. Që sa vjet jetë u morë harë që të une, ha? A ndoshta ke harru? Ha, Vesa? Edhe po ki ftyrë me më thonë, qka mos? Uj duhet mi arën marre, mu, a ty! Ty edhe këta ta që zgërdihen shqitore! Po më sara se unë kam vlasni, e kur ta marim vesha ta, as ti, e sa ta që zgërdihen, nuk keni vend këtu! Ndo këtu shabotan, Vesa, mu e nuk manim për kërkan, më spakti, për ato vlasnit e to, edhe ngo ka... Hargjë që shta kumon, pa tjetër se duhesh me ty, më sërro. Kam me ndu, edhe kam shpresu se ki mu ndapi ati, trimi, e ki mu bo e imi. Nuk e di, pse ta dhash atë hargjë, edhe nuk po bo është e imi. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet, jo, ikë. Nuk është e vërtet, a hargjën ke dit me marë, më sërro dhe një, se kur je konë shtatë zonë, me atrimin, arionin, unë t'kam lonë hargjë, bile bile. Kam pru në dhe të shpia. Ngo ka prit, prit pak. Ngo shka pa të thamë. Njërë ngom. Ti, tjetër ku nuk munësh më shku. O bonsh, e jemja kështë mësy. O bonsh, e jemja. O kjo punë pa të fëndon shumë keq. Edhe për ty, edhe për mu. Vesa! Vesa! Bolni mo. Yeah.
Arjan? Që ka ndodhë kështu? Pse u vënove? Kush e ka bërë këto? Ishin njerëzit e shtetit. Kërkuan me dërzu pushkën. Po çfarë pushkë? Nuk kuptoj. Pushkën! Ka disa ushtarë që nuk kanë dërzuar. Po i kërkojnë ata që kanë ardhë. I vënë në rëmu i shpinë. Anis, e rregulloj unë rëmujën. Çka janë të letra kështu? Kaluan 15 ditë që vesha uniforma dhe ndihem shumë mirë. Shpresoj që edhe ju jeni mirë. E nuk keni pse mu mërzit për mu. Jam shëndosh e mirë. Shokët po sillen mirë me mua, edhe unë me ta. Nuk di me e palos shtratin në mëngjes, por më ndihmon një shok, kam fillu t'ja marr edhe dorën vetë. Uroj që kjo letër të arrisa më parë, dhe përshjafoj shumë Arjani. Pse nuk më kanë ardhë mu këto letra? Se po sieri i ka këthy krejt mrapa. Nuk kam marr asnjë letër. Pas ka dhe tjera. Dashur nan. U bën disa muaj dhe nuk e di përse nuk shkruani. Po shkruaj ty se ndoshta ke mbetur vetëm dhe nuk e mundësi të më shkruash. Ndoshta Vesa është kthyer tek baba i saj. Ndoshta ka ikur për ndonjë tjetër. Këtë nuk mund ta di. Gjithçka po më sillet në përmend. Se nuk ka faja sa jo as. Sa u martuam më erdi letra por ushtar. Nëse e merr këtë letër, shko tek Ymeri dhe ta shkruan ka lap se letër. Shke pas besim të kun? Në qëka kisha mund me mendu tjetër? Unë këta kur se kam mendu. Unë gjithë kam lejt besnike. E kam rujt nanën. Dhe njësa kam vek. Fjallët e sajt fundit kanë konë vetëm me ta një zonë. Thoj ke, edhe nëse më del shpirti, nuk i kërkoj zotit për gjama. Dua të shkoj te vari saj. Dua ta shoh varrin. Qetëso. Dua të shkoj tek nana. Ti dhe më shumë erdha. Qetëso. Qetëso. Jam këtu me ty. Jam gjallë. Se t'ja lezoj këto letra. Se pak të më dëgjoj dhe ta kuptoj që jam gjallë. Qetëso. Sa mirë. Do të ishte që të vdishe dhe unë dhe të shkoje të ka jo. Që ndjeje herën e saj, kur më përqafoj për herën e fundit. Gjartë më mbeti herë e saj në këmishën time. Asnjëherë nuk e lavë. Gjdo natë mërzia ma qanë të zemrë dhe merja këmishën. Në një stik dhe i merja erë. U dukë të sigur e përqafoja. Dhe kthehesha në fëmiri. Ashtu, më zinë të gjumi. Dhe në mëngjes,
A i zëri shtjerur i komandantit. Hajde, hajde, zgjoni, zgjoni! Qico, mba e vete. Dëshirë ndalim pak jashtë. Ajri pastër të bën mirë. Mirë jam mirë. Vetëm nga një herë kujtimet më mundojnë. O masë jemi të kujtimet edhe letrat. Do të me shpalos qipa. Qëfar është kjo letrë? Është letra që në ka atë oficer dhe tu. Nga unë? Jo, është letër që na treguan për fatin tënd. Njërzita. Letër e kje për Arjani, që s'pja dy shpi. Hale. E, falim der. Ditën e mirë. Mirë dita. Letër e kje për Arjonin. Po, Bjerma, se ja qoj une. Falim ndera. Ditën e mirë. Hajde me të mira. Dashur nën, ka shumë kohë që s'të kam shkru, ka marrë mali shumë me të pa. Vesa si është. Arjan Gash. Një ditë e pash Ymerin që kalon të gardhin për të këne. Ne u habitëm se prej që shkove ti ushtar, të këne nuk erë thas kush. As për të mirë, as për të keqë. Ymeri nga xhepi nxori një letër. Ma dha mua. Vesa. E kam një letër për ty. Kush ta dha? Posieri Masollës. Pastaj nuk e di se si e hapa letrat. Duart më dridheshin. Frymarrja sa shkonte e murëndonte. Sikur kisha një parandjenjë se e vetmja letër që erdhi nga ti ishte që ti kishe vdekur.
nuk munda t'i tregoj këtë lajm. Vetëm e shikova dhe buzqesha. Dhimbja e barkut ishte e tmerrshme. Sa kaq nga dhimbja e madhe u shtriva për to. Dhe ke qenë me bardhe këtë dështu? Ha? Më kapën dhimbë atë shumë. Dhe humba fëmijën. Nana u smu shumë keq pas kësaj. Shumë e deshta atë fëmijë. Prisja të vishë dhe të shihje. Ndroja, po. Nuk po. A ke ndru në një biset më i merin ti? Jo, vetëm që kam marrë harqë. Pse? Prin nga i kartë ati ju ki zarfë. Nuk e di, a i tha që postieri nuk i ka ditë shpite dhe ja ka dhënë ati. Vesh, kjo letër nuk është zyrtare nga oficeri batalionit ku kam qenë ushtarë unë. Po nga ta dija unë? Nuk isha dash që ka tundi me folë për grunë teme. E di që nuk po mundi me dalje shtëpije dhe po i krynë gjitha punët vetë. Dhe po mundosh. Po nëse... Çka nëse? Çka nëse, Arjan? Kime më tregu drejtë? Çka kemi i meri? Mëse ullë kokën, tregu është lirë. Çka kam me pas? Çka kam me pas, Arjan? Nuk kemi pas kur gjanë shpi. Se kemi punu as tokën, as malin. E vetima mënyrë për me e shtru sofrën ka qenë me shku të shqitorja i merit. A nuk e kupton? I meri gjdo gjë ka bo vetëm me mpas mu. A i ka shkru letrat. A i ka këthy mrapa. A i ka shkru që ti ke vdekun. A i më ka dhënë mu harqë, veresi, vetëm me ja plocun dëshiren ati. Mjaft. Po më ngushlon diçka se unë kam nejt besnike. Unë asë një herë nuk të kam të rathu. Unë kam dhejtë këtu. E ka tundi letë flasë shka të doj. Nga i di që i meri i ka bëtë gjitha këto. E di se a i vetë mi ka të regu. Po ti pëse më të regove që ishe ngerë me barë? Se nuk deshta me të regu dikush tjetër. Edhe deshta me të informu për të bëmat e i merit. Hajde urnoni. Njep do shëqer, vajgurja dhe një buk të grunit një atë kalamaj. Që shëqiri? Që dhe buka, peshti qëtë në letër, a? Mirë. Edhe vajgurin për shtin që të në letër mës të abajsh në dorë. Qërë në. Veç pak se në të dhonë tepër. Po... Si t'jenë mjaftu shumë një rasht. Jo, nëllë se t'mellë t'a gjithë do kusurë kam që do t'ikon e lash. Pje një qaj. E, po falim në letër.
Mos e di ku e ka shtëpi në Arioni. Arioni? Shë po do t'i Arioni, ti, shok i ti. A pe dija nuk pe di, mos vet shumë. Jo, më vloj, di shtëpi e në Arionit, po vesh t'veta tha shku shje. A për shetë që t'udhën që t'je? Po. He? Po. E, na i thojmë udha e jazit. Si ta kalesh atudhën, vjen një udhe, ngusht. Na i thojmë udha dhijes, e kalon ata vin plepat. Që vjen e plepat shifën, baka, pishe. E mas i ti kalesh plepat, vjen një kodër. Mas ase kodrës, kur t'lishosh, vjen shpija Arionit, bile dhomën e gjumit e kanë nënën e majtë. Nëjse dhe, si t'lishosh prej kodrës, nuk ka shpi tjetër, veç që ati është. Te plepat, mas kodrë, shpija Arionit. Po, be, vlo. Turit njera. Faleminderit edhe prej te. Mirë mbeç. Hajde me të mira. Ej. Po djem. Po. E, mërë të bëq këtë djallin. Dhe në pasë e bona i hajtë. Dhe në dishpo asë marë atë si ashtë. Oj, zot i shpis! A pret mi që oj, zot i shpis! Hajeni? A është shpia e Arionit që kjo? Gabim jeni. Gabim? Ani, leja që të Arionit. A kush jeni ju? Jam një shok i ti. Shok i ushtris? Po. Besimi? Po. Urdroni. Besim, a je ti apo mbesi? Po pse kam bepret ti? Po a je gjallë, more burë. Mo, mo. Gjallë, gjallë, edhe ndë një dit. Sa më pas ka marë mali me t'pa. Nuk mundi me t'pa, pa t'përqafu si vlo, vlo. Po më derë të modë në kripo që i ka orë në shpinë të në. Ta kam borë që gjithë jetën, ta kam borë që. Besim sa më ke gëzu. Urdo. Rehato. Eu besim sa fort më ke gëzu që i ka orë në shpinë të në. Ves, hajde, hajde. Ves, kjo është besimi, shoku jemi luftës. Shok i të mirës e të keqës. Shok ma besnik nuk kam. Më ka folë shumë, Arjani, për ty. Nuk ka lënë ditë pa mos të përmend. Da ka pru harqë. Pse bre, besimi a gjuhë e jemë ndu. Leas mos e përmend. Po nuk ka qenë nevoje, po... Ty zoti dhënë shëndetet ta pruft në barë. Kretve në dhënë zoti shnetë. Po, nona, qësh është? A i ke mirë? Oj, gru, në që qaj e kafe dheri se të bëtë buka gati? Më falë, Arjen. Më falë, se nuk e kam di që nona ka ndru jetë. Më ke folat shumë për ta që besa dhe unë u mërzit atash. Kujtova që e gjej këtu kur t'vinë të shohet aty e shohet ata. Më falë. Zoti e më shiroft. E, mërë shok. Ushtari nuk luftoj ke veç me pushk. Po edhe për o gjak të vetin. Shpesh herë kam qenë me trupa t'je me mendë këtu.
mu më plegosë në luft. Po kur u ktheva si gjitha nanën. Tash, më mirë me më pas vrajë dhe mu. E te masi u ktheva, janë nisi lufta tjetër. Fol brar janë, se halët e dertet për shokët janë. Ti e din që unë për ty edhe jetën e ja. E mira kthehet në të mirë. Nëse dhe unë nuk jam trim sa ti me i dalë topit për pare me shptu jetën e shokëve, po me dertë dvogël të hjeki kur të dush. Pa le e morë burë, se nuk është nevoje mi për mentë ato. Ashtë bile edhe shumë. Ku kamër e njeri sot që i delë topit për para me i prujtë shokët. Ka zonë qëfar dherë t'i ke, folë. Nuk është ndonjë telash e madhe, o borë. Po, nuk po më lenë rehatë. Po më grynë për brenda tash e një kohë. Letrat që i kam pas shkrua, nuk është si i ka këthy posieri që nuk është ka në kërkush në shpi. Po ti vetë më ke thonë që posieri ti ka qu letrat në shpi. Po dhe? Posieri i ka pru letrat deri në katon të këtu. Po këto e kemi një farymeri, e ka një shitore. Dhe posieri i kalon gjithmonë letrat aty, se nuk i ka ditë shpinë. Edhe ai i ka thonë posieri që të unë nuk jeton kërkush. Sa letra o kam dërgu, asë njënë nuk kam rinë shpi. Besa, edhe gruja më ka shkru letrë, edhe kalon të i meri. Po ai pisë nuk ja ka dhonë posierit. Ma e keqe që nuk, po mundë me pranue, me përbi, ose i meri ka shkru letrë, kishe prej batalioni se unë jam vra. E, ja ka dërgu nanës e gruës në shpi. I ligë pas ka konë. E në atë ko, i kisha pas gruën shtatë zanë. Për i lajmi të keqë kishë dështu. Edhe nana ishtë pas likështu e kishë vdekë. Pa e marrë vesh që unë janë vra. Pse më rebur nuk më ke kalëzu. Pse nuk më ke kalëzu që ke kësi halësh e kësi dertësh. E me pas kryjë këtë punë. A, gjithë më për shpiona dhe kemi jekë. Nuk të baj ka luftë, ashtë ka të banë pas luftë. Nuk ashtë punë shpioni, brebesh. Qysh mërë nuk ashtë punë shpioni? Ka prek në nderë. Arjan. Që ka do kofta e ka korrit vetën. Ti e mirë në gjakun tanë. Ti nuk e ke prej kërkan derë. Ata që të kanë prej këty, ata e kanë korrit vetën. E mos u mërzit për gojtë e halkut. Gojtë e halkut nuk nale në kur. Ku me ditë sa i drejt me kanë dhe sa në drejt me kanë dhe në shpitane me kanë. Apo mi e pizën se po du mu që. Ka dale mërburë. Ala buka nuk është ba. Ska dert, kam hongër. E po du këtë qifteli me ma dhonë kujtim. Po du me po aspeteje. E joti jo është qifteli. Po prit mërbur, gjithë më në shpirtin fyte e kipas. Ka dale, ala buka nuk është gati. Kam gronë bukë. Shumë vjen mirë që të pash. Po të shoh prapë, mes qafit. Ri, ri, ri. E, kryte fort, e ke pas për herë. Mirë është, mirë. Drua ke pas? Po. Po tha e jemi jashtë, a? Ta gëzosh. Turit nëherë arjen. Hajtë se shihem. Po pëse nuk më dejti, unë se është trova bukën? Thank you.
Au ktheve prapa, harovën e se ndurët. Jo. Isha të shoki të Arioni. Me të marak, kur ju po a shuve këtu, në thash hajtë kthejt me pini qaj. Qiftelin Arioni të dha? A po, ja mora për kujtim. Kam pas shok lufte. O bre, në ratit ishë nuk i ka hecë. Njëherë në luft. Mas ne me qatë grue. Shumë keqe. Je pjeni kone së burë. Di do t'gata, po... Hajtë të i bi trup njënës. O, këna, qka dush, se këto janë ajlazat gjithë ditën e lume rrinë dyqen, nuk morin vesh. Hajde pak ta një më zonin. Hajde, vla. Prej shpije a i postjeri more që ka kon letrat në shpio nuk ja kalon një burë që aty o i pas ka kalzue për kusht e shpia o s'ka qilue a i zotnia dy qanxia o faqezi ja qoj none soni lajmë zije ullu aty. Se zi se hanoa nuk kam kry me ty i ke gjet gra o vetem shpi po qysh nuk terdo mare ty tove o qi këthena në shpi nda që pa komu nda që pa sy krisi ko burja i ka ushtue dek i merin e ka palue e kështu të koka kur je i drejte o tjertë përnue e ti vetme je ka njohej
istoria ka treguar se ka heronj që lindin si heronj. Ka heronj që dëshmuan si të tillë gjatë luftës. Si dhe ka heronj të paqes. Një ditë të gjithë do të kuptojnë se heroi nuk ka nevojë për ndihmë, po për një fjalë të mirë. Ma mirë t'jem vejusha një heroj, se sa gruja një frikacaku.